Nga thellësitë e tokës burojnë burimet e ngrohta të Sarandoporit, ujëra shëruese të rrethuar nga peisazhe të paprekura dhe mrekulli gjeologjike. Në ujërat e saj jetojnë disa lloje peshqish të ndjeshëm ndaj ndryshimeve të habitatit, grunsi, gjala, mrena, mustaku dhe gjinia e barkgjerëve. Gjitarët përfshijnë lakuriqin e natës, një specie e lidhur ngushtë me pyjet e shëndetshme, ndërsa merimanga pasuron diversitetin e invertebrorëve të zonës. Qielli i Sarandoporit ofron habitate të rëndësishme për një larmi shpendësh grabitqarë dhe pyjorë. Këtu fluturojnë gjeraqina këmbëshkurtër, shkaba e zezë, thëllëza e malit, shqiponja e artë, shqipja e stepave, skifteri, huta bishtgërshërë e kuqërremtë, kali i qyqes dhe turtulli. Prania e tyre dëshmon se Sarandopori është një strehë e rëndësishme për shpendët e rrezikuar dhe migratorë të rajonit. Flora e zonës është po aq mbresëlënëse. Këtu gjendet mellagjeri, Ramonda e Serbisë, një relikt i periudhës së akullnajave, dhe Skorzozenora lafrancisiana, një specie endemike që rritet vetëm përgjatë shtratit të lumit. Kjo specie e rrallë është një tregues unik i habitateve lumore dhe thekson vlerën e ruajtjes së kësaj lugine.